Partizani rënë ditët i parë në Super League në këtë nisje të sezonit pas tre fitoreve dhe një humbje të pësuar së fundmi, por pavarësisht disfatës me Erzinin, treneri Artan Mërgjyshi thotë se të kujt janë kandidat potencial për fitimin e titullit. Për Report TV, Mërgjyshi tregon se kush është defekti më i madh që Partizani duhet të rregulloj. Nëse nuk shënon Skuka, Partizani hyn në ngërç dhe nuk ka shumë zgjidhje për të shkuar te goli. Skuadra është në gjendje të mirë fizike, është e lirshme, shprehet mirë, por ka problematik me shkuar te goli. Këtë sezon interesante është bërë edhe kategoria e parë, pasi tre emra me peshë në futbollin shqiptar si Dinamo Flamurtar dhe Skënderbeu do luftojnë për të rikthyer në Super League. Dy nga këto besoj Dinamo është diçka më përpara në organizim dhe në organik dhe kanë bërë Flamurtari një nisje të keqe dhe besoj që nuk do ta ketë lehtë për të ringjitur, por shoh Dinamo dhe Skënderbeu një çik më të avancuar se të tjerat për të rikthyer atje ku dhe i takon. Një anomali e Superligës e përsëritur edhe këtë sezon të ri është karkimi i shpeshti trajnerëve. Jemi vetmi kampionat në botë, domethënë që për 4 javë mund kemi 2 ose 3 trajnerë të shkarkuar. To president që u bën vite që drejtojnë futbollin ton, që akoma nuk arrin ta kuptojnë që nuk është problemi tek trajneri. Problemi është që qetësia, siguria që duhet i transmetosh skuadrës nëpërmjet trajnerit, sepse po të ndrosh trajnerin shpesh dhe lojtarët nuk janë më të përgjeshëm dhe gjithmonë kanë një alibi për ta larguar fajin nga gvetja dhe çojnë tek drejtuesit, tek trajneri.